Përshëndetje të dashur miq. Smart Center, shtëpia jonë e teknologjisë, me shpejtësi u përshtat mbas mbylljes së bizneseve duke operuar online. Megjithatë, ne jemi këtu për t'ju thënë që që në 13 prill ne hapëm zyrat me Akademinë e Punësimit, duke i ftuar njerëzit që humbën punën të vinë dhe të aplikojnë në portalin tonë të punësimit. Aty do gjejnë pozicione vakante shumë të mira, pasi ndërkohë që disa biznese janë mbyllur, shumë biznese të tjera po zhvillojnë aktivitetin e tyre duke u përshtatur. Ndërkohë sot ne po fillojmë normalisht kurset, trajnimet tona profesionale në ambientet e Smart Centerit offline. Ju ftojmë të gjithëve ju që na keni besuar në gjithë këto 22 vite, të vini në Smart Center, të trajnoheni në profesionet më të kërkuara të momentit, të trajnoheni në informatikë dhe për shkak të vështirësive që kaluam, të gjithë bizneset, të gjithë qytetarët e kuptuan se sa e rëndësishme është të mbështetesh në teknologji, të zhvillosh biznesin offline dhe online njëkohësisht, dhe pikërisht në Smart Center ne ju ndihmojmë të zhvilloni prezencën e plot web të biznesit tuaj, të kombinoni biznesin tuaj tradicional me tregtinë elektronike, duke ofruar mjetet e reja të mbështetura në teknologji. Ndërkohë, mund të trajnoheni suksesshëm tek ne, duke vizituar vitrinat tona virtuale, kemi kurse pafund për fëmijët tuaj, të cilët janë të dëshpëruar nga situata e mbylljes së shkollave, pasi Smart Center po i hap dyert sot për kurse të vogla, 1 deri 3 persona, offline ose online, në kurset më të kërkuara të momentit, në programim, në informatikë në përgjithësi, në marketing digital, në graphic design, në konsulenca dhe për më tepër, për ata që duan të përgatiten për tregun e punës, ne kemi organizuar trajnimet tona në akademi 3 dhe 6 mujore. Pra, në fund të akademisë ju do të ndiheni që zotëroni një mjeshtëri të re, do jeni më të përgatitur për tregun e punës, i cili po bëhet gjithmonë e më tepër kompetitiv. Përshëndetje, unë jam Elisa, koordinatore e trajnimeve në Smart Center. Ne mirëpresim dhe përgatisim çdo ditë nxënës, fëmijë, studentë të rritur, të cilët përgatiten për të mësuar më mirë drejt profesioneve të së ardhmes. Smart Center ofron mbi 100 lloje kursesh dhe trajnimeve profesionale, ekonomike, inxhinierike. Përse duhet vini në Smart Center? Neve plotësojmë kërkesat dhe nevojat tuaja për të arritur rezultate maksimale në profesionet më të kërkuara të tregut. Kemi mbi 1200 kursantë të certifikuar, janë mbi 10.000 ndjekës në rrjetet tona sociale. Çdo individ që vjen në kurs tek ne, gjen një punë më të mirë pas trajnimit. Unë përpiqem të kuptoj interesat e tyre për t'i orientuar më mirë drejt tregut të punës. Nxënësit e talentuar të cilët duhet të ndjekin studimet e larta për IT, Smart Center ofron shërbime dhe kushte paraprake për të realizuar sa me sukses trajnimet të tyre brenda dhe jashtë Shqipërisë. Çdo ditë ne kemi komunikim me të vazhdueshëm me emigrantët të cilët jetojnë jashtë shtetit, të cilët do duhen të mësojnë gjuhën e bukur shqipe online. Angazhoni fëmijët tuaj me shkollat verore duke ofruar Smartit akademitë 3 mujore, ato Akademinë Web, Akademia e Kodimit, Akademia e Biznesit dhe Teknologjisë, Akademia Graphic Design dhe Menaxhim Marketingut. Ne jemi këtu çdo ditë pranë jush për t'ju dhënë mbështetje dhe profesionalizëm maksimal. Ju mirëpresim pranë Smart Center. Përshëndetje, unë jam Deada dhe jam koordinatore e punësimit në Smart Center. Smarti ka një aktivitet në treg për 22 vitesh dhe ofron një spektër të gjerë shërbimesh. Departamenti i punësim rekrutimit ka hapur dyer që prej një viti dhe numëron në database rreth 2000 punëkërkues, 700 vizitorë në portal dhe mbi 300 dëshmi suksesi. Si nis dita në Smart? Ne mundohemi të krijojmë një ambient sa më të ngrohtë dhe komod që punëkërkuesit të shpalosin të gjithë diapazonin e tyre dhe të gjithë atë çka dinë. Vetëm në këtë mënyrë ne mund të bëjmë përshtatje midis biznesit dhe punëkërkuesit. Qëllimi ynë në Smart Center është ndërmjetësimi në tregun e punës dhe përshtatja midis dy palëve. Operojmë gjithmonë sipas ligjeve shqiptare, ku punëkërkuesi nuk tarifohet me asnjë tarifë të veçantë, por vetëm nëpërmjet një aplikimi free në portalin tonë të punësimit. Aplikoni në portalin tonë të punësimit dhe na ndiqni në rrjetet sociale Facebook, Instagram, LinkedIn dhe YouTube. Ejani dhe gjeni profesionin që ju përshtatet. Think Smart, Work Smart. Përshëndetje, unë jam Mirtila, web developer në Smart Center. Smart Center ofron ndërtimin e plotë të website-it të biznesit tuaj si vitrinë globale që prezanton produktet dhe shërbimet tuaja. Ju do të gjendeni në Google në faqen e parë, 24 në 24, në 365 ditë të vitit dhe të arritshëm në të gjithë botën. Pse ju duhet një website për kompaninë tuaj? Pse ju duhet një zhvillues web? Ju duhet për të promovuar produktet tuaja në mënyrë sa më profesionale dhe të promovoni produktet tuaja në mënyrë më të mirë të mundshme. Pse në Smart Center? Sepse Smart Center ju ofron mirëmbajtje profesionale, ju mundëson SEO dhe SEM, gjithashtu për të gjendur në Google sa më lehtë nga përdoruesit dhe klientët tuaj. Gjithashtu ju mundëson edhe mirëmbajtje, integrim në e-commerce dhe data entry. Ju do të jeni në komunikim të vazhdueshëm me zhvilluesit web për të pasur dhe për të promovuar sa më mirë produktet dhe shërbimet që ju ofroni. Krijo prezencën e plotë web në Smart Center. Jepi biznesit tënd një mundësi. Atëherë, me një staf relativisht të ri në moshë, i cili ndjek me shpejtësi çdo ndryshim që ndodh në teknologji, sfida të reja na presin. Ne në Smart Center ndihemi më të fortë, e kemi dëshiruar fort këtë moment të kthehemi në ambientet tona dhe të punojmë me njerëzit, të presim qytetarët, të presim fëmijët, t'u shërbejmë atyre. Smart Center në Durrës dhe në Tiranë është në shërbimin tuaj dhe ju pret. Bashkë jemi më të fortë.